Është janë zgjedhjet më interesante lokale që kanë ndodhur ndonjëherë në Kosovë. Por asy thjesht se kemi një subjekt politik që në nivel nacional ka shënuar një rritje shumë të madhe, i ka fituar 51% por afërsisht zgjedhjeve, dhe kjo nuk mund të themi që nuk ka më ndiku krejtësisht zgjedhjet lokale. Ka më ndiku zgjedhjet lokale, por ato që e tha Milaimi më herët e përfilli, do më honë e legitimoj, që njerëzit me gjithat në zgjedhjet lokale, posiljes partisë dhe ati besimit, ose ndjenjes që i përket një subjekti politik, kanë me këshyre dhe individin. Individin i cili nuk i ka mashtru, nuk i ka vjell, ju ka gjetë në fatkeqësi, është mundu për jetën e tyne, për qytetarinë atje, edhe i cili ka sill me gjithat një frymë zhvillimi. Por arsye thjesht, frymë zhvillimi, çka është? Frymë zhvillimi nuk është me shtu me zhavarë një rrugë, sepse ajo prishet për 2 muaj. Por frymë dushimi është me marru bloqet tona, me shëndru një katun të Kosovës, me shëndru në qytet, që folëm më herët për Zotin Berisha në fushë Kosovë. Prandaj, po du me thonë që pajtohem plotësisht edhe na kemi bisedu vazhdimishtu që Prishtina është gara numër 1, së në kërë qyteti Kosovës, plus është një qytet ku partit politike i mosin forësat e tyne, sepse në periuda ma të hershme është thonë që kush e fiton Prishtinën e fiton Kosovën, por në këtë rast, do më honë, kroat Prishtinës gara është po ashtu e fuqishme në Prizren, në Gjakov, në Mitrovic. Tjera tjon, aty këtu, do thot, kemi me pas zhvillime, por jo nuk do zgjojnë interes jashtë zakon shumë. Kështu ju nuk e parashini që kjo në gjyra kuqe të dominoj këto? Cila është gjyra kuqe? Në gjyra kuqe është e vetëvendosjes, të komunat që i drejton. Pse atjes... Marë parasysh 14 shkurtit. Nuk jom daltonist, po qenë kanë nisma dhe vetëvendosja me të njëtë njyra, kështu që më falni. Jo, nisma është me... Ose unës për i daloj nuansa. Jo, sinqerisht, sinqerisht, unë e kumë thonë dhe qëndroj prapa fjoljes teme. Si ka unë shia për në... Vetëvendosja në këto zgjedhje lokale, unë e jam i bindun që del me 5 komuna të Kosovës, të fitume. Nëse fiton 6 komuna, është... Sera del 5 komuna? Që më falë. Nëse del me 6 komuna të fitume, levizja vetëvendosja mund të shpollet që son të fitu se zgjedhje. Nëse del me 6 komunat fitume. Me 6 komunat? Sepse nga 5-4 du t'i kejnë këto partit tradicionale, ndërka që vetëvendosja nëse i fiton 6 komunat, unë qëson të shpalli fituset zgjedhjeve lokale, në kuptimin e votës popullore, po flasë. Në kuptimin e komunave në vërtet. Zakonisht, lista sërbska i fiton 10 komunat, po ato dije se janë komunat tyne, cilat nuk mund me interferu asë një subjekt tjetër politik, por hiq listën sërbska dhe komunat me një shumicë sërbe, në kjo në gjyra ku që me gjithat mund tjetë fituset zgjedhje, por jo ma shumë se me 6 komuna. Me fitu 7 komuna do të ishte praktikisht, që shme thonë, ndryshim total i hartës politike të Kosovës.